Alba Store. Nëse nuk do një të ndëgjoni zërin, uleni volumin dhe ndjekini historin vetëm përmes shkrimi. Mirdita. Unë që ju shkruaj, jam Afërdita. Lexova rubrikën tuaj dhe vendosa t'ju tregoj një ngjarje që më ka ndodhur disa vjet më parë. Tani jam 21 vjeqe. Në atë kohë shkoja në shkollë të mesme dhe jetoja në një fshat, ndërku që sot jetoj në një qytet më të madh, por nuk jam e kënaqur. Ëndra ime është që të vi në Tiranë. Ju e dhatë shumë për ato gjëra që sunojnë shumica e femrave, si shkolla apo mundësit, si sa për faktin që dua të tërkaj atë që më bëri të dashurohesha në errësi, atë që edhe sot e mendaj me lart në sy. Gjithë shka ndodhi në dasmën e motrës ime, ato që nditet më të bukura për mua. Doja t'i ndihmoja të gjithë, të bëja çfarë mundesha. Hidhesha për pjetë sa herë që motra provonte fustanin e bardhë, isha në qiellin e shtatë. Nuk mendoja për asgjë tjetër, veçse për ditët e dasmës që mezi po i presja. Motra ime vendosi të bënte 4 ditë dasëm. Ditën e parë shkoi me shumë vrëmunj, por ishte edhe shumë e bukur. Unë ndihesha shumë e lodhur, po përpiqesha të shlodhesha pak dhe të flija, kur ndëgjova trokitje në derën e jashtme. Dëgjova edhe babain që dole dhe se me kë po fleste. Zgjata kokën nga dritarja, brenda u fut një djalë me një çantë në dorë. Babai i thirrni mamit. Dhe më pas nuk dëgjova gjë. Qëndrova edhe pak duke pyetur veten kush ishte ai njeri, por pastaj më zuri gjumi. Të nesërmen, kur u ngretëm për të ngrënë mëngjes, babai na prezantoi me një kushëririn tonë të largët, i cili kishte ardhur nga Italia. Ai jetonte në një fshat tjetër, por kishte ardhur tek ne për dasmën e motrës. Ai na tha që duhet të silleshim mirë me ta dhe të mos e bezdeshme. Në fakt, sa po iku babai, unë dhe motrat e mia nisëm që të rrethonim dhiman dhe ta pyesnim për çdo lloj gjëje. Ai na tha se do të rrinte derisa të mbaronte dasma dhe pastaj do të ekte. Po atë ditë do të vinte edhe një shok i tij. Qëndruam edhe pak me të dhe pastaj ekëm për t'u bërë gati. Një ditë tjetër na preste në darkë. Teksa kishim shtruar darkën e familjes sonë dhe po presnim njerëzit pash kushëririn ten me një djalë shumë simpatik. Nisa ta shihja dhe nuk po ishi si asy. Ishte aq i bukur, ishte veshur edhe shumë bukur. Kur vura re që edhe ai po më shete, ula syt nga turpi, por në fakt e ndjeja që ai vazhdante të më ndeqte me sy, kudo që shkoja. Edhe unë e shehja her pas here, teksa përkërcaja me kushëririn tem, e pyeta kush ishte ai djalë. Ai qeshe dhe më tha që ishte shoku i tij i ngushtë, me të cilin kishte ardhur nga Italia. Pse qeshe, pyeta, sepse dhe ai më pyeti për ty, më tha, vetëm ki kujdes. Unë e di që mendo baba i yt për këto gjëra. Unë skuqa dhe ula kokën, por mendja më qëndron dhe të kaje. Ndërrimet e mija i prishi nëna, e cila më thirri, dhe kur shkova plansoj më tha që duhet të merja në qilar nga ajo pia e mirë që ruan të babaj. Unë isa me vrapë. Pasi nuk doja të humbesja as një moment nga ajo dorë, u futa në qilar dhe njësa të merja nga pia e mirë e babaj, ku ndëgjova një zhurmë. Kthyeva kokën, por nuk ishte njëri, njësa të merja sërish pia, por dëgjova prap zhurmë, ka njëri, ngrita zëri. Kthyeva kokën dhe pash fytyrën bukuroshe të djalit që kisha gjithë darkë që e shikaja. Qesha, a i më ofrua dhe më tha, të ndëndihmaj që të hedhë dhe shpije. Pa i thëm po, a i më ofrua dhe nisi të më ndihmante. Mbaruam dhe i thash që duhet të shkoni. Por kur po delnim, a i më kapi nga krahu dhe më ofrua. Nuk po dija çfarë të bëja, a i më puthi, drejtërimat të forta ma përshkuan trupin. Pastaj, a i vuri dore në supe dhe më tha që të delnim se po na presnin
Gjagjet më bremis që ja vetëm nga e, kërcyem një herë bashkë, por aqë sa mund të kërcesh, kur ke edhe prendrit rrotull. Më tha që ishte këtyr nga Italia dhe kishte vendosur të qëndrante në Tiranë. Tek prendrit e ti, të cilët e kishin shtëpin afër stacionit të trenit, dhe këshiemi prap më tha, dhe u largua për të kushëriri e. Më pas nuk u takua më. Dos më mbaroi, dhe në mëngjes të gjithë u larguan. Kushëriri e më përcolli mikun e ti dhe më pas u kthye. Unë isha gjithsye vesh për të marrë vesh ndonjë një gjë, për nuk munda. Dëgjova vetëm kushëririn që i tha babit se kishte përcjell shokun e ti. Dhe aje e falenderonte për mikritjen, për nuk e pyesja dot ku kishte shkuar aje. Ditët e tjera shpresova që ta sheja, por aje nuk e erdhe. Me gjithë se u knaqa, prap mendja më rrente tek aje, dhe tek fakti që doja ta takoja sërish. Pas dasmës, kushëriri im u nis për në fshatin e tij. Nuk e mora më vesh, se çfarë u bë me djalin tek, që nga ajo kohë mendoj vetëm për të. E gjithë dita më shkon duke pyetur veten çfarë është duke bërë, nëse po mendon, nëse ka gjetur ndonjë vajzë tjetër, apo është larguar prap. Kam fiksuar që shtëpia e tij ishte afër stacionit të trenit, dhe fiksimi im është që të shkoj në Tiranë dhe ta kërkoj. Deri tani nuk e kam pasur këtë mundësi, tani kemi lëvizur nga fshati në qytet. Dhe shpresoj që ndonjë ditë të kem mundësi ta takoj sërish. Do shta e lexon këtë, dhe vendos të vi vetë tek unë. Unë di vetëm që ka rënë në dashuri kokë e këmbë, dhe nuk do të jem mirë dhe nësa ta takoj sërish. Atë herjeta ime do të marrë kuptem, kështu mendoja deri ditën kur fillova palestrën. Dy ditët e para ishte shumë mirë, por ditën e tretë një djalë në palestrë më dukej si ai. Por si u besova syve dhe fillova të ushtroja për vete, sepse mendoja që më ishte fiksuar fytyra e tij, por papritur më erdhi nga mbrapa dhe më përçafoi. Veta e shtangur. Çfarë ndodhi? Kur isha, ishte aje, dhe më tha që kishte kohë që dëshirante të më shete sërish, por nuk mund t'i thonte kushëriri tem, sepse nuk e dinte si do të pritej. Dhe aty pas palestras ne dollëm bashkë të shëtesnin dhe të bisedanin. Më pas, a i mëftoj në shtëpinë e ti, ku më tha se ishte me familjen, dhe on shkova aty. A i tha familjes që nëndë të lidhe me mua, dhe on pranova. Më pas, shkuam në dhomën e ti, dhe a i filloi të më put. Ishte njeriu i parë në jetën time, isha me vajzni, dhe a e nuk e linte këtë gjë. Filloi të miheshte gjitha rrobat, dhe filloi të më flek trupin, më pas të më lëpi, dhe nxori shkupin e ti, e më ofroi të goja. Unë i thash që nuk dua të lëpi, dhe a e nuk nxori zë, por nga dal e ofroi të gzogu e që tashmë ishte bërë ujë, dhe filloi të fosë, por nuk i hynte. Më pasë mundua të më shikante me sy, dhe më pyete, ti je me vajzni, duke u çuditur. I thash po, dhe je njeriu i parë që ke hyrë në jetën time. A e u gëzua shumë, dhe përtiti me të madhe, që është me vajzni, dhe më mbuloj me një qashqaf mua dhe vetën, dhe përthiri prendrit e ti pasi ishte shumë i lirë me ta, dhe ju tregoj, unë bulaja fityren, pasi kisha torp, ata u gëzuan shumë. Dhe atë moment, ata i than të shkojmë të kërkojmë vajzën, tek babaj i saj, dhe erdhe, për babaj e em nuk pranoj, sepse? Nëse do një të adini vazhdimin e historisë, bëjë një video like dhe subscribe.